shpresa se do e merte banesën për të cilën pagoi 32.000 euro. Fame Rama i të qeshuar krejtësisht, pasi blersi par këmgulte që banesa është e tia dhe nuk do të heqë dorë prej saj. Gjithherën kontaktojsham me pronorin e banesës pashtë, dhe ai deri sa unë komplet kum hik dur ma vun të banesa, ai gjithherë nuk ka hik dur për banesa, dhe banesa ka thonë, ja, unë shte jemja, në qëfë se i sufi ko në banes tjetër më madhon, unë edhe mui me hik dur për asoj e me do tjetër, ama në qëfë se s'ko, në qëtonë ka me letra, por pa letra s'mun me full kujon me thonë. Në qëfë se ma ban me letra një tjetër, në regullën hik i dur. Me që nuk po arrinte të merrte dot banesën e as paratë e tij nga kompania ndërtimore Burimi Komerc dhe imi që drejtuar Ministrisë së Drejtësisë për ta njoftuar për mashtrimin që pretendon se ju bën nga noteria Valdete Ademi. Dy parakontratat të noteria janë bën dy atin kon aktive dhe për këto është shkelje dhe mashtrim prej noteres, po ashtu edhe prej drejturit ekzekutiv të Burimi Komerc që në këtë rast është akon Luli. Për halin e ti me noterën, Fejimi kishtë kërkuar ndim edhe nga Oda e Noterve të Kosovës më 31 gusht të 2022-ës, të cilën e kishtë njoftuar me rastin, duke ja bashkëngjitur të dyja para kontratat për të njëjtën banes, të cilat ishin noterizuar nga noteria Ademi. Kërkoj nga organet e Odës së Noterëve të Kosovës që të shqyrtojnë kontratat e bashkëngjitura në këtë email, për shkak se kemi dy kontrata për dy persona të ndryshme për të njëjtën banesë. Me këtë un jam mashtruar me ose pa vetdijen e noteres. Mirpo nga kjo Odë nuk i çem përgjigjur fare. 12 ditë më vonë ai ishte ftuar në zyrën e noterës Ademi për ta bërë shkëputjen e parakontratës me premtimin se do i ktheheshin paratë. Ndonë se nuk ishte në interesin e ti ta shkëpuste para kontratën, Fejmi thot se pranoi vetëm për ti ikur konfliktit me blersin e parë. Unë kanë ftu, ako mundësi me orë për shkëputën para kontratën e për ti këtëjnë apore. Atëherë unë e thash ma mirë mi morë porët se so ato. Unë nuk isha interesun me hinë fjollë me këtë blersin se po ashtu i kishë këtë pagu porët, një pjesë të porëve ju të gjitha, nështë ajë ma pak se onë, por para kontratën e kishte ma herët se onë. Dhe në qëfë se shkrujna, për nga unë aligjure, ajë që e ka morë maheret, ko të drejt me morë banisën. Dhe une, me njëherë, hi ka durë me një farfur me për banisës, me qëllim që të më këthejnë porët. Kësisoj më 12 shtator të 2022-ës, zyren e noterës Ademi u bësh këputja e para kontratës për mes të cilës Isuf Berisha bashkë me vëllajnë e ti të tret, Kadrion, nga Burimi Komerc dhe Fejm Ramaj u dakurduan që këti të fundit brenda një jave të ktheheshin parat e banesës, si dhe gjysma interesit të kredis. Mjetet e paguara nga blersi Fejm Kadri Ramaj në vlerë prej 35.000 euro me rastin e shkëputjes së kësaj para kontratet të banesës do të bëhet kthimi i tyre nga investitori Burimi Komerc për mos realizim të para kontratës me nënshkrimin e shkëputjes së para kontratës sot me datë 12 shtator 2022 bëhet kthimi i mjeteve në vlerë prej 2.000 eurove dhe pjesa tjetër në vlerë prej 5.000 eurove do të kthehet me 13 shtator 2022 ndërsa pjesa tjetër në vlerë prej 15 mijë eurove nga transferi i Fejm Kadri Ramajt do të kthehet jo më vonë se me datë 19 shtator 2022, si dhe vlera prej 13.000 eurosh, të cilat janë dhënë nga Fejm Ramaj cash, do të kthehet njësoj me kështin e fundit me datë 19 shtator 2022 tek blerësi Fejm Ramaj. 3.000 euro janë borxhi interesit bankar në të cilat blerësi Fejm Kadri Ramaj ka marrë kredi në bankë. Para nënshkrimit të kësaj marrëveshje, Fejmi pretendon se noteria Ademi ka hezituar që ta vendos në shkëputje të kontratës, pikën e cila jep të drejtë atij ta dërgoj kompaninë Burimi Komerc te përmbaruesi në rast se afatet për kthimin e parave të tij nuk respektohen. Ne nënshkruajtëm shkëputjen e para kontratës bashkë me noterën dhe në para kontratë hezitojmë më një herë pikën që do të më shkute përmbaruesi. Mas nej, me insistimin tem, këna ne atë njën dyur spoku, dhe me insistimin tem e këna qitë edhe atë pikë. Kush ka... Hezitojshin... Kush ka hezitu, po mendoj? Po, në të rast, hezitoj ke noterja, por unë besoj që, sepse her pas here, mu më thëshin akë ka mundësi me në liru pak për zyres, bisedojshin vishat a vetë, i banshin planet e ty në qysh me konë kontrota sa më favorshme për ta. Deri këtu është në rregull, por ju e favorshme për më mashtru mua, sepse është e natyrshme me bot favorshme si cili kontratën për veti. Por unë normal që nuk e ja nënshkruisha,
kur nuk ekzistoi ke pik vegës që un më nxjerr portat e mia. Frika e Fenjimit se Isuk Berisha nuk do e respektonte marrveshjen, rezultoi të ishte me vend. Nga shtatori 2022-s, kur u notarizua kjo ID, Burimi Komerc nuk ja ka kthyer Fenjimit ende edhe 28.000 euro të tjera, ani pse Isufi vazhdon premtimin se parat do t'i kthehen brenda javës. Pagesa por dhe e dyta e në bon afërsisht në kuhën që shqien thonë, po e në kon vlera shumë vugle, 2.000 për 45.000 euro, dhe vlera tjetër për 28.000 euro të mbetra, nuk mu ka kthy ende. Edhe pse ka shkuhën që për afërsisht 16 muaj. 16-17 muaj prej kuhës kër e kena në shkruan. Këm pos edhe kam kontakte ende, vish me Isufin, unë sërë e thirin telefonin për gjigjet, nuk mëjme më më këto, por a i gjithherë kërkën afat dhe ku shtis, shpesherë mi kërkën vizhjel 2 dit ku, edhe ta merë menja që me bu me kome veti 2 ose veti 3, thët mas 2 dit e pasën më të thonë, por në regull, këke. Por, ka që bëndësur dhe ka që kërkën afataj. Maksimumi që kërkën, e kërkën një ovë. Nuk kërkon afat shumë, por mas një ove nuk ndodhë kur gjonë. Nuk del as një cent, do më nuk ma qëtë as një cent në konta, ose s'mi jef në janë për pjesë sporës, mi dhe onë ndurë të ke fundët, i këmë thonë qështë dhe qëftë, onë e i prandej. Më 22 shtator të 2022-s, 3 dit pas afatit të fundit që parashihej në aktin notarial për kthimin e të hollave, Fenjimi ja rikujtoi Isufit se nuk mund të priste deri në pafundësi për t'i marë parat e tia. Përshëndetje zotëri Isof, si pas marveshje së re të datës 12.9.2022, dalin nga rinegocimi kontratës së shitblerje së banesës të cilën kontrat keni dështuar ta përmbushni. Jemi marveshje ju të miktheni 35.000 euro, detajet e shkruara në kontrat. Ju më keni paguar pjesën e parë 2.000 euro, pjesën e dytë 5.000 euro, por jeni duke bërë vonesa në pagesën e pjesës së tretë dhe pjesën e katërt, të cilat jemi dakorduar të mi paguani me datën 19.9.2022, pres që sot ta kryeni obligimin e marrë nga se nuk keni të drejtë të mi mbani të hollat e mia në pafundësi. Pasi që nuk mori as një përgjigje nga Isuf Berisha, as pas më shumë se 2 javësh, më 28 shtator a ju drejtua sërish me një e-mail me kërkesën që t'i kthehen parat si që ishte nënshkruar marrveshja. Pagesat prej 15.000 euro dhe 13.000 euro të cilat ju mi keni bashkë dhe të cilat keni pasur obligim të mi paguani dhere më datën 19.9.2022, duhet i kryeni sa më shpejt. Afati përfundimtar i kthimit të borxhit është data 30.9.2022 ora 15. Pas kësaj kohe, unë do të përdori të gjitha mjetet në dispozicion për të marrur të hollat e mia. Me që as ultimatumi i fundit nuk kreju pun për të nxjerë 28.000 eurot e ti, Fenjimi me 12 tetor të 2022-s i u drejtua përmbaruesit, i cili janë ngriu gjirologarinë e kompanisë Burimi Komerc. Kundër përmbaruesit, kompania u ankua në gjykatën themelore në Pej, Dega në Klin, mirëpo kjo e fundit mori akt gjykimi në favor të Fenjimit, duke ja refuzuar ankesën Burimi Komerc. Sidoqoftë, edhe 18 muaj pas, krejt që Fenjimi ka arritur të marrë përmes përmbaruesit, janë 2.600 euro. Por që di, përmbaruesi më deklaroi të anë që konteja nuk e ka asnjë cent. Faktikisht, është një ashtu e çuditshme, sepse sigurisht Burimi Komerc a i sëtë është endë të i vepru, sigurisht veprojnë ose me kënd të private, ose ka hopë edhe nëjë firmë tjetër edhe për mes firmës tjetër i shetë banesat ose shako me shqitë, sepse ku më dëgju që ja ka fillu edhe me maru edhe shqytëpia. Pa pasur zgjidhje tjetër, më 16 tetor të 2023-as, Fenjim Ramaj vendosi që rastin ta denoncojnë në polici, por me urdhër të prokurorit Blerim Igrishta, a i thotë se nuk u hap fare rast. Shumë jam i ndinjum edhe të policia, ose të prokururi kujdestor që ka qëlluat e. Këm shku të stacionit të Rrethi, e këm parashit të rostin polici për mashtrem, dhe polici që më kanë morën pyytja, këm sëqaru komplet citatën, për mes me sëqaru në komplet edhe herë, e kanë shkru deklaratën, e kanë regullu, dhe kanë full me prokururin për kasë që do të më ngritë padin, por për që di, prokururin u deklaru që nuk më më ngritë padin, sepse e ka shkëput para kontratën e banesës. Edhe pse, unë e kumë shkëput para kontratën e banesës dhe kumë bon kontratë të rejtë, për këthimin e porë, po unë problemi është që zanafila e mashtrimit është atje, të noterja. Unë është e vërtit që noterja s'kish mund më mashtru vetë,
pa u përfshin edhe luli i burimi komerc. Por të dy, unë kanë mashtru së boshko. Dhe unë insisteja që të pakten atëherë njonën, cilin dhe, që të ne përmashtrem, akuzën e përmashtrem, unë thani, ju nuk kina, nuk ka mundësi, nuk është e bëllshme lënda që ju po pretendoni përmashtrem dhe nuk muna me ngritë pa di. Rama i shpreson se organet e rendit dhe hetuesis do e marri në do rastin e ti, sepse ndonë se thot se ka mundësi, a i pohon se nuk është interesuar që këtë çështje të zgjidhë përmes rrugëve jo ligjore. Se kanë morë parasysh, se kanë morë parasysh dhe me tregu drejt i roa dhe qysh, del prej policis e banë zgjidhjen vetë këtë më ishtash. Unë nuk jam interesu në këtë zgjidhje me bon vetë, sepse nashta dhe mundëm, po unë e di që zgjidhje tjera janë jashtë ligjore, unë prekin edhe mu, halon nuk ku morën që atë pikë, sepse kur të vinë atë pikë, ko mundë si që edhe do të me bon zgjidhje, unë duhet nashta me shku edhe i herë edhe dy herë në polici, po Londën e kam polici me të gjitha dokumentet që i keni ju, të gjitha dokumentet janë, mjaftën mes me fullën hiq, vish mjaftën me lexu dokumentet dhe me këshyrë ku agjendje. Për rastin e ti, Fejimi thotë se nuk po mund të gjej as avokat. Për që di, edhe avokati po më thotë që valoj s'kina shami bon, se është burimi komerës që për kërë dhe nuk kina shami bon. Nuk e di, ju në kretë ligjet nuk i di, me biznise me kretë, vish mund vje që di nëse qaqë shumë pas kanë hapsirë ligjure, biznise me SHPK, so që me mashtru kanë dujnë dhe me mejt pa u logë asë një tëra. E qudeqme, e qudeqme. Kjo nuk pëjetë kur gjën tjetër veç në vullnetin e ti, a mi këthen porët, ose unë me vepru njërë jashtë institucionale për me realizu drejtën tanë. E gjithë kjo situatë për të cilën fajtor kryesor lënë Oterën Valdete Ademi, 45 vjeçari, thotë se ka rënduar shumë, si financiarisht, ashtu edhe emocionalisht. Përveç financiarisht, kjo unë ka mënu edhe unë të mënu shumë emocionalisht. Na jena të jetu me një shtetë, kur diku i mirën 30 njëra, 40 njëra, si këthejhen dhe zbonët kërgjon. Edhe pse i lajmërën të gjitha institucionë, nuk bonët kërgjon, përveç tjera është nuk bëndë kur gjasë me Noterën. Noterja për muë, si alemru rostin fillim, është doshtë një pezullu licenca me qëllim që ajo mësë me mashtru njerës tjerë në vazhdimësi. Në qëfë se ajo masanej delë si e pafajshme, në regullë është edhe prapë një leju me punu, por jam i sigurët që me të një Noterje kur bëndë dy kontratët një të në ku, përveç se fajshë së këshyshë tjetër. Përveç kësoj, jam i sigurët që me kom me një vend tjetër, kur te e raportën të policia që Mikov filoni 30 mjero bërsh, dhe më ka thonë të japë mas dhe dite dhe kanë shku 2 vjetë e s'mi ka dhonë ende, kanë shku 3 vjetë. Edhe pëse kanë, dëmo, e kanë fjollin vish për marveshës të notarizu në eknej, kanë shku 2 vjetë dhe s'mi ka dhonë ende, unë po shohë bol material për me ngritë pa di kunder ti për mashtrim. Për më tepër, Fehim Ramaj pretendon se ai nuk është personi i vetëm që është mashtruar nga Noterja Ademi dhe kompania Burimi Komerc. Si pas ti vetëm brenda blokut, ku ai e bleu banesën, janë edhe tjetra raste me të njëjtin fat. Mranati bloku janë afërsisht 20 dhe në 30 banesat shqitëne ka 2 e më tepër herë. Mranati bloku. Bloku i ko 7-4 banesa. Mërëna blukët janë 20-30 persona, dhe më të blinë e ka dy herë banesat. Kontratët e në nëshru të gjitha të Noterja Valdete Ademi, të gjitha. Derisa shtetit të vendos të marë frenat në duar, Fehim Ramaj do të vazhdoj edhe për 3 vjetë të tjera të paguaj këstet e kredis të cilën e mori për blerjen e banesës në vitin 2019.